Përshëndetje, zonja Julia. Përshëndetje, motër. Keni më shumë se të ditë që nuk keni asë informacion për djalin tuaj Renis Kruja. Konkretisht, çfarë ka ndodhur në datën 2 shkurt me djalin tuaj? Unë me datë shkurt ka qenë shpirë nisi në ora 11. 11 pasaj se tha do ikë, do blejë mami, i tha dhe nuk më erdhi në shtëpi. Ka dalë për të blerë diçka dhe nuk është kthyer më në shtëpi. Po. Ndërkohë, dëgjova edhe insertin që kishte përgatitur kolegja Xhila Durishti që kohët e fundit kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor djali juaj. Çfarë kishte Po, ka ndodhur qenë në një jetën e shikis. tij? Çfarë kishte ndodhur në jetën e tij? Në faktikisht ky ka qenë në shpinë e fëmijës tonë në Francë. A, Dhe Renisi. aty mësoi shumë gjëra të këqija. Dhe djali më kaloi në depresion. Atëre, të lutem, çfarë ka ndodhur me ju si prindër që vendosët që Renisin ta dorëzonit në një institucion, në një shtëpi fëmije në Lyon të Francës? Por e rëmë 2012 në këto, unë në kajdan jashtë. Po? 4 mujë në kajdan jashtë. Dhe unë kalohë në depresion. Nga që unë rinja jashtë, nuk isha të ardhur, risha në përruka, edhe mu më qonë spital, renisin e qonë shpinë e fëmisë. Ju nisët me plotondra për të kërkuar azil në këtë vënd, po përfunduat jashtë. 4 mujë nga dam jashtë dhe unë kam kalova në depresion. Do shta, nuk kam dhe arsye pse të pyes, pse nuk u kthyet në atë kohë në vendin tuaj, në atë dhëun tuaj për të jetuar këtu në Shqipëri. Ju tashmë prej asaj kohe nuk jeni kthyer më në Shqipëri dhe jetoni në Lyon të Francës. E kuptoj, djalin e mori shërbimi social dhe e dorëzoi në një qendër ku të kujdesej kjo qendër. Po. Por çfarë ndodhi me jetën e djalit tuaj në këtë qendër? Ku po pas ai shfaqi dhe probleme të shëndetit mendor? Kaj qenda për jetot e djali nuk ishte shumë keq, pishin do, pishin ashash, o mësu djali shumë keq, përse djali në kam pas shumë të smurë, se kam pas në pelepsin diri për 6 vjeq. Nga që djali vazhdoj, të ti të marrë në lëndë narkotike. Pra ka qenë përdoru si lëndëve narkotike? Po. Po? Dhe djali në Për mund ku në bërra mirë, djarin ma morë, ma ndorën pasaj 18 vishë, e mora djarin nga shpia të njësë. Pas i mbushi moshën, a i del nga kjo qëndër dhe rikthehet në familje, të kjo? Po, po. Pra, vetëm 3 vite ka që jeton në Renisi me ju? Po. Sa vjeç ka qënë kur u fut në jeti more? 14 vjeç ka qënë djarin. 14 vjeç, 14 vjeç kur u vendos në një qëndër në fakt, nga shërbimi social në Lyon. Po. Po këto 3 vite, si ka qenë shëndeti djalit tuaj, pasi nuk është era e parë që largohet nga shtëpia? Është era e dytë që largohet nga shtëpia, e kam pasur një ilaçe, depresioni. Pra mjekohej. Po. Ndërkohë, vetëm përpara disa kohëve, ai ishte larguar nga shtëpia dhe u kap nga policia në një qytet afër Lyonit. Më dëgjoni? Po, po, më dëgjoni mirë. Në momentin që djali u kthye në shtëpi, besoj e keni pyetur pse ishte larguar, apo ishte i pavetëdijshëm për veprimet që bënte? Nuk ka qenë një fare, ka qenë pavetëdijshëm, edhe kur ka ikë, pavetëdijshëm ka ikë. I pavetëdijshëm. Nga gjithë kohës, ashtu ka qenë. Kur u largua për herë të parë, sa ditë qëndroi larg shtëpisë? Pra, pas sa ditëve u gjet? 3 ditë. Pas 3 ditëve. Po. Kur u kthye në shtëpi, e keni pyetur se ku dëshironte të shkonte? Prap nuk ishte mirë. E kuptoj, nuk ka qenë mirë, pra i ka shprehur gjithnjë dëshirën se donte të largohej drejt Gjermanisë. Po. Kjo është era e dytë që djali juaj largohet nga shtëpia, kanë kaluar 8 ditë dhe ende as policia nuk ka arritur në gjurmët e Renis Krujës. Do ma përshkruash pak fizikun e djalit tuaj, ndërkohë që regjia vazhdimisht jep fotot e Renisit, më përshkruani pak fizikun e ti. 1.60. 1.60 i gjatë. Po. Në një shenjë ndalluese, të paktën nga fotot që shikoi, nuk ka në një shenjë ndalluese në fytyrë që mund ta identifikoj. Jo, jo. Në momentin që është larguar nga shtëpia, i ka pasur dokumentat me vete,
asë lloj dokumente, ka i pasi dije, nuk ka qenë në mjeku fare, vazhdimisht e mjekosha me ilaqe. Vazhdimisht e keni mjekuar me ilaqe, e kuptoj që shëndeti ti nuk ka qenë mirë, fatkesisht që në moshën 14 vjeçare, kur ai qëndronte në atë institucion, por gjatë kohës që ju keni shkuar në institucion e keni parë shëndetin e djalit tuaj, por asnjëherë nuk vendosët ta merrnit pranë familjes, ndoshta i ka munguar dashuria, dashuria e prindërve. Nuk lejoshin ta merrsha unë 14 vjeç, por më kur bani 18 vjeç, atëherë ma dhanë më djalin. E qartë, ju tashmë jeni të pajisur me dokumentat të rregullta në Francë? Jo, asnjë lloj dokumente nuk kam. Asnjë dokument, edhe pse u bën disa vite që jetoni aty. Asnjë lloj dokumente nuk kam. Ndërkohë që keni bërë edhe denoncimi në polici, pikërisht në qytetin ku ju jetoni në Lyon, por ende nuk ka asnjë lajm pikërisht për Renis Krujën. Ndërkohë Julieta, djali juaj besoi se ka pasur miq dhe shok. Jo, ishte i mbyllur. Ka qenë i mbyllur. As i mik, as i shok, qoftë dhe shqiptar, nuk ishte zënë përgjatë këtyre viteve djali juaj në Francë? Jo, jo. Edhe njërë të lutem. Po. Po, Julieta. Nuk e lejshin asnjë lloj shoku, se kishin prishë pikën lang narkotike. Po. Pra ju në një farë mënyrë e keni mbajtur të izoluar. Po, e kam marrë në shtëpi. I shkoshim çdo lloj veni, në dyqan, e merrshim shteshje, ishim bashkë. Unë dhe baba vetë. Dhe gjeti momentin, mëngjesin e dy shkurtit, që të dilte nga shtëpia dhe të mos kthehej. Nuk e dim nëse është larguar në mënyrë të vullnetshme, ndoshta edhe për shkak të izolimit që ju i keni bërë këtë 21 vjeçar, gjithnjë jeni nisur nga e mira, pasi ka qenë përdorues i lëndëve narkotike dhe keni dashur ta largoni djalin pikërisht nga përdorimi i kësaj lënde, apo është larguar në mënyrë të pavedishme. Atë mëngjes si ka qenë shëndeti i tij? Nuk ishte qenë mirë. Kur themi nuk ishte mirë, konkretisht çfarë? Do të me dalë vetëm, nga jë nuk mbetëm e vetëm, do të t'i pikë të vetëm, unë nuk e leja do të vetëm. Në kuptoj, por nëse një 21 vjeçar ka dëshirë të dali edhe vetëm, pa nënën dhe pa babajnë, sepse është 21 vjeç, është më së normale kjo gjë, dhe nuk mund të themi se ka probleme të rënda me shëndetin mendor. Pra ndaj po ju pyes, se po më tërgoni që ishte shumë rënd me shëndetin, kur themi është rënd me shëndetin, çfarë kishit kuptuar ju si nën? A fliste për qartë, a bënde veprime jo të hishme, veprime të cilat... Po. Fliste me vete, qeshte me vete... Fliste me veten? Po. E kuptoj, a i ka pasur probleme, ju e keni vizituar, keni dhe një diagnoz, ndërko që edhe e keni mjekuar për vitet të tëra djalin tuaj, do shta është vërtet ashtu që është larguar në mënyrë të pavedishme, dhe nuk e dim se ku mund të ketë përfunduar djali juaj. Nuk e di. Personi fundit që e ka parë jeni pikërisht ju. Me ju ka komunikuar për erë të fundit. Po, kur iku më tha, më mamë dhe dalë. Ta shku dhe dalë, shdo i këta mamë dhe. Një bjerë dhe dhe një Coca-Cola. Dhe une që mama me vratë, në atë kërë dhe të buzi, u shtu. Pra ju dollët, ta ndisht një djalin tuaj, ka ipur në adobuz dhe... U shtu, nuk e pas ma. Adobuz i cili ishte linjë urbani ku të qonte? Linjë urbani që ishte i stacionit tonë këtu. E qartë, që përshkron qytetin e Lyonit, që ka stacionet, dhe nuk dihet në cilin stacion mund këtë zbritur djali juaj. Julie, ne do mbetemi sërish bashkë në kontakt me shpresën që ndoshta mund të marrim edhe ne ndonjë lajm këtu në Shqipëri për ta gjetur djalin tuaj Renisin. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. E uroj me zemër dhe të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike. Djali tuaj, nuk e kemi fuqin si gazetarë këtu në Shqipëri të veprojmë pikërisht në Lyon, është policia ati vëndi që tashmë po bën kërkime për djalin tuaj, por ndoshta edhe në përmjet emigrantve, shqiptarve që jetojnë në Lyon të Francës, që mund të ndeshen pikërisht me këtë 21 vjeçar Renis Kruja, janë të lutur. Të ndalojnë, të japin ndim, të njoftojnë policin, pasi ky rri rezulton i humbur dhe mbi të gjitha ka probleme me shëndetin e tij mendor.